Më bëni përshtypje që tha familjes teme, tha i pengan nëse unë e puthin publik kinin. Po. A më smendan se nështë ta më shumë i pengan që të flenë me dikan publik, se sa një puthje? Po, unë e thash që gjestet e mija që i këmë bëha dhe afrimitet e jam e kinin e di që i kam pengu. Po tash mu qua dhe me puthe e di që i fërgan edhe ma shumë. Po tash mu e di që i ka pengu. A e njëftë të familjen të ma e një fërë. Po pra ti e ki ma keshe e di që i ka ma keshe. Do më thani dhe një mërë që ka prej këtë. Po për tash e rastë me po atë puthin, si mas mesafirëve që kene pas tua, edhe është një dhe i, do më thënë që kjo thot, talit e puthin dhe i pikën e fundit. Unë besi që kjo është vetëm të e përdorat puthje. Pik mare. Sko me po së kur, në kjeve dhe është të sko me po së kur puthje. Për çka po mendojnë që është të e përdorat puthja o të e rrujt? E përdorat, e është të njapi ko vetës që të shkoj dhe në finale, ose të shkoj dhe të shpim se publiku ka shqip të shofi puthjen, normalisht si zdo të telenovisi. E po thua Alex se të e rrujt për ditë këqia? Po për rrujt për ditë këqia, bravo. Se përse nuk ta kërë pas për familje, nuk të e qëtë lonë absolutisht. Jo, se kjo përdo të vështë nga të e qëtë lonë, mus pa mus vete. A është të mojtë mu këtë mranave qaj e puti me kene? Qaj e puti se përse e ashtë. A jeti qaj para do ditë që më thotë ty finaliste, po se po të shokë se ke donë këtë qëtë. A, e ta është puti, a mu po moj ka përve mu finale. Me te shkone dhe ke fletë tronin. Që ku mëta jone, se të tajtë një të fletë. Dhe e vetë dhe e të thanë ata duje na të paputin dhe ndolim se jashtë. Okej, Alex. Po presim punë. Po pra, unë në sa që po të shtypja jo. Pra me do të gjithë amiga si pengon një punë. Absolutisht, më rëtha. Që të e pashonë shumë të rama. I ka në shenë qafë, në ditë në qafë. O, Nik, o, në në shpagë, mirë, që të sanë. Alex, Niko, Alex, Niko, i kryetët pytje që kaj patët, falim dirë. Mirë, që ka patë rëtësime. Mirë, Alex. Dritat nërmalisht, jo për ne për munges respektit publikut. Okej, Alex. Mirë, ju falni për mu se ju e dini ma mirë për mu së në vetë. Po sepse kja është loj, puthe e ke puthe loj. Te të poje, ta jam 100%. Okej, Antikona, që farë mendimi ke për këtë situatë? Mendimi jem, s'pëdi si mi a rëthu. Albiona du është mu liru, nëse e ndjen du është mi bo, sepse që ajo puthje nuk është kur gjonë krasim me netet e tëra në shtratë. Na të gjithë që kemi vajza, edhe ke aty edhe njerës të cilët janë print, edhe nuk e besoj që mas asaj që ka ka ndodhë, mund t'i pengoj një puthje. Lirohu nëse e ndjen, bone, jo mos e ngushto veten, se ajo mas e tjep edhe tjetër nervoz, tjetër gjendje shpirtrore. Nëse e keni për një me, kjo është njëna prej arsyeve që unë nuk besoj që e keni për një me. Edhe kjo puna e martesës po ashtu, se nëse do të ishit martu mrenda një smajhom, mas një banishtën duhet minda për gjysë nëse e fitoni, se i bjen me gjenë bashkëshort, e bashkëshort pasunin e dajmë për gjysë. Kështu që... A së është ajo mirë me fitu njoni prej neve banesin edhe tani me pasku me bashketu bashkë? Po, këtë se jemi me atë njëzë. Njoni do të me qenë në shpinë tjetërit. Se jeni ka qëkon të kërë marrë. Një ku jeti marrë balë, shqipë i në borë. Për me jetu... Po në le më vanë qefin tonë me shiu. Ja nuk ka një pare. Albiona kene. Për me jetu... Albiona kene. Për me jetu në banes. Diri dona falim derit që po më dimonë në kësi raste shtira. Se më të hekë shumë. Për me jetu në banes. Albiona kene. Për me jetu në atë banes. Duhet njoni për juve me doar fitus. Po. Fillimisht. Po. Po për shumë të dhe mojnë. E nuk mëni me dalë fitus veç pëse po bëjë ju qeftë. Po, s'ka thonë kërkush veç pëse po bëjë mi qeftë. Ta jënë të më thonë mu, se kjo për dhe jetu e qitë që atë. Jetu e qitë që atë, Albion. Na, Alex, a bënë veç pak me mos me folë kur të më përmenë e të emri jam, se kur s'u në thonë një fjallë dhe i më fëndë. Mi e fëjë, mos të falë. E, zotë i mamë. Po, sepse nuk e jepë kuftimin kur. O, Alex, t'lutëm, se si t'u nalion, nuk jetu nalion me zhvillu asni tem dhe rim fëndë. Kërpe fagja.
Po, edhe unë veç thashta me thonë se u rrok puna e martesës, që e përmeni Antigona, dhe thashtë se nëse na e menojnë ose dojnë për një me mu martua, nuk është mirë që nëse na e njoni prej neve e fiton, se unë thashtë e fitova që reagun këta me njerë, se unë se di kush e fiton, që të sonë, në merë në vetën me të mirë, kush është ma i mirë e fitov, veç kësi ide jemi, nëse unë ose kjo e fitojnë a njoni, asë është mirë për me pas ku me bashkë këtu bashkë. Edhe a nuk është, pse, a mua, Alex Kjuta, se kom një pytje, Alex Kjuta me kom një pytje për Albionën, a nuk është kjo imponim ndaj publikot, që pëse na fitojmë, martohëm, që pëse jo, nuk fitojmë, na nuk martohëm? Po, keni e përmeni punën për mu martu mrena shpijes. Po. Edhe unë e pata menjën që nëse martomja nuk është mirë për shembull, se u lidh me fjalën Antigone, se mirë, e pimojnë të fjalë që shpodon pika qefit. Unë edhe mu martu se kam sigur të ako me marrë unë a keni a kush tjetër. Ne ta merë ma i mirë, po pse po gjuhën gjithë kur thamë unë e du me fitu ose... Se cëllë i ko që... Po sa mërë kërkush mu martu jashtu, Alex? Okej. Nëse do të ishit martu, sigurisht që publiku do të ishte kujdes që çifti i ri më ia dhan një shtëpi ku më jetu. Por gjithsesi, po mendoj që ti edhe nëse nuk e fiton, e ke bën një shtëpi, tash e ke një shtëpi në Tiranë. Po, ke më martu me Kenin. Po që mos i thuaj më. Atë foli vetëm pak. Mos i thuaj më. Keni të lutën, ta dëgjojmë Antigonën se gjithmonë jeni të ndërprerë. Mos i thuj mua publikut, nëse se fitoj shpinën nuk kam ku me shku, bravo. Sepse ti e ke shpinë e keni tash. Gjashpia! Puna ku me shku ma së pari e shpia së konë se jena konë të folë për finale ose ku shdel për i këtuit, unë këmë thonë, se këti kanë thonë ku kanë me shku kur dalin këtu direkt, unë këmë thonë që me njerë, edhe ta shapet për thonë publikisht, që me njerë të shpia jem sëmë shkoj, se s'kom kontakt me familjen, dhe më pa nejtë, po nalu më në ja së foli më kur gjo, u këri, të më tarë këto. Mirë, vetëm pa ka gjitha. Kur zhe robi burë, shkën martohet, shkën të shpia burit. Skinat e përmodit tjetër. A ku ka darë kjo pjesë të në Kosovë që i merë një burët kolabarë? Skinat e përmodit tjetër.